Xhamia e Tembeut është monument kulturi kategorisë së parë. Dhe sot që po flasim, i është bërë një restaurim total, duke filluar që nga themelet, çatia, pjesa e pikturave, minarja e gjitha gjërat, domethënë. Mbasi në vitet të përparshme, restaurimet janë bërë në mënyrë jo të rregullt, jo korrekte, sipas këtyre procedurave që ka Instituti i Monumenteve të Kulturës. Xhamia e Haxhijit Tembeut në fakt është një simbol i qytetit të Tiranës në përgjithësi, por gjithashtu edhe më specifikisht për besimtarët musliman, për komunitetin musliman shqiptar. Ajo është një simbol i ringjalljes së besimit, i rindezjes së besimit në zemrat e besimtarëve, pavarësisht një periudhe shumë të vështirë komunizmi, ku feja patjetër edhe besimtarët muslimanët, klerikët u dhunuan në një mënyrë të pamëshirshme nga sistemi diktatorial. Është një objekt i cili nuk anashkalohet nga asnjë turist. Nga të tëra vendet e botës, sidomos gjatë periudhës së verës, vizitorët në xhamin e Tembeut luhasin nga 500 deri në 1500 persona në ditë. Patjetër që edhe gjatë dimrit ajo vizitohet vazhdimisht. Është një objekt të cilin nëse nuk e viziton, në fakt nuk kupton as edhe se çfarë do të thotë Shqipëria dhe kultura e saj. Kujtohet ajo jam i fjalës që njerëzit gati me mëzire besuan që u hapën xhamit, sepse ishin duke kalu atë regjimin e egur komunist, gati nuk e besonin, pra thash. Dhe ajo ditë do gjelet që një ditë e pa harrume.